Ministre duhet e ishte shkarkuar sot, edhe sepse ajo gënjeu publikisht, duke deklaruar se faturat e shtrenta ishin për delegacionin. Faturat që ministria ka paguar janë të shkruara e bardha mbi të zezë. Janë të gjitha për vetëm një person, për vetëm një dhomë me emrin e vetëm Etilda Gjonaj. Në këtë shpërdorim dhe jetë luksi me parat e shqiptarve, Etilda Gjonaj nuk është e vetme. Modeli i saj është kryeministri i vendit, Edi Rama, i cili njësoj si ajo gënjeu podje për pushimet jashtë vendit dhe jetën e tij luksoze në një vilë të paktën 2 milion euro. Modeli i saj është Erjon Veliaj, që nuk dha kur llogari se ku i gjeti parat për të jetuar në një shtëpi luksoze si ajo që ka tani, dhe në rrjetet sociale u zbulua se udhton me një çantë shpine që kushton sa dy rroga mesatare. Morali për të vjedhur bashk dhe në mënyrë të babzitur shqiptarët është arsyeja pse Edi Rama nuk e ka shkarkuar akoma Etilda Gjonaj dhe pse ne nuk jemi një vend normal si çdo vend tjetër europian.